I përcollën, e kjo ishte pjesa e rezervuar për grupet garuese. Derisa juria profesionale të tërhiqet për të analizuar paraqitjet e grupeve artistike dhe për të ndarë çmimet e merituara, para jush do të prezantojmë safirët të cilët na kanë nderuar. Fillimisht ftojmë me një këngë Sabri e Hotin, këngë e cila titullohet Motër e Vllah.